U fol sepse të paktën nga qeveria e Kosovës jo vetëm për zotimin në letër, por edhe për hapa konkret në drejtim të zbatimit të obligimeve që dalin nga marrëveshja. Çfarë obligime ka qeveria e Kosovës, të paktën deri në statusin përfundimtar të Kosovës në Këshillin e Evropës? A mund t'i bëjë të gjitha gjithçka brenda një muaji? Un mendoj që përjashto këtë parakushtin që është i vendosur për regjistrimin e parcelave për 24 hektarësh të prunave të manastirit të Deçanit në Agjencinë Katastrale të Kosovës, që gjitha tjera janë të pamundra të arrijën edhe po të ketë një vullnet maksimal. Mirë po, letra dërguar zonjës Bokajanis nga institucionet e vendit, besoj që shton seriozitetin e Kosovës në këtë proces për të zbatu obligimet që ka marrë nga marrëveshjet ndërkombëtare, si dhe njëkohësisht domethënë amortizon shumë fushatën e egër të cilën kanë zhvilluar institucionet serbe me aleatët e tyre për të pengu procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Unë mendoj që tashmë Kosova ka marrë rrugën e vetë dhe gjithsesi se do të jetë antare Këshillit të Evropës në ana afateve të parapara në këto sesione që pritet të mbohen tani. Dhe nuk ka avonuar reagimi i Serbisë nëpërmjet presidentit saj Aleksandar Vučić, i cili ka thënë se dalja e Serbisë nga Këshilli i Evropës është një mundësi në rast se Kosova pra do të pranohet në atë organizatë ndërkombëtare. Pra, kjo do të ishte de facto dëbimi i Serbisë, ka thënë Vučić, në rast se do të pranohet Kosova. Pyetja ime është, a është kjo një lojë e Serbisë me vazhdimin e status quo-s duke e izoluar Kosovën derisa Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të pranojnë një ndarje të mundshme përfundimisht? Ja, nuk mendoj që është një deklarat serioze ti, është një deklarat manovruse, cila ka për qëllim të tremb zyrtarët që janë të përfshim direkt në negociata mes Kosovës dhe Serbisë, dhe ka për qëllim dhe me thonë të minej rrugën e Kosovës drejt antarësimit, duke kriju një panik në komunitetin ndërkombëtar, po në të kundërtën nuk besoj që Serbia ka seriozisht që të la Këshillin e Evropës për shkak të antarësimit të Kosovës. Gjithsesi se i dham shumë, sepse Kosova tash e tutje prezentohet si një shtet, dhe Këshilli i Evropës nuk ka antar të vetë, asnjë OJC, asnjë organizat tjetër, apo vend, apo citadine se mund të emrohet, aty antarësohen vetëm shtete dhe është i vetëdijshëm presidenti i Serbisë dhe e gjithë kasta politike në Serbi dhe qeveritarë në Serbi se çka do të thotë kjo. Mirë, po unë mendoj që nuk kanë zgjidhje tjetër përveç se të adaptohen në këtë koncept të ri që Kosova do të rrëmbëllaksej shumë shpejt edhe dimensionin në rrafshin ndërkombëtar të shtetësisë së saj. Zoti Shkollë, po që ditëve të ditëve të fundit, para 3 ditë kem pas edhe avancimin e Kosovës nga antar vëzhgus në antar të asociuar, do me thënë në komitetin e përhershëm të NATO-s, dhe besoj që statusi ndërkombëtari i Kosovës po vjen duke marrë formën e vetë. Zoti Çodra, jemi në fazën që ndërkombëtarët po mundohen të kënaqin të dy palët, pra Kosova në organizmat ndërkombëtar, nga ana tjetër premtimi i madh që i është bërë Serbisë me asociacionin që mund të jetë një kusht deri në fund. Po, bashkia ndërkombëtare po insiston ose thon ndryshe, një pjesë e bashkisë ndërkombëtare është duke insistuar me ngurmë që të ecë drejt procesit të themelimit të asociacionit. Mirë, po e gjithë po jeni të arsë si do duket fizionomia e këtij asociacioni. Institucionet e vendit deri më tash kanë tregu, do me thonë, një vendosmëri që nuk janë të gatshme që të japin një asociacion i cili do të ketë kompetenca ekzekutive, por shkak se me të drejtë me ndoj që prish karakterin unitar të shtetit dhe disfunksionalizon Kosovën dhe krijon probleme në planin afat mesëm dhe afat gjatë, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë rajonin. Marë parasysh përvojat e këqija që kanë pas
ish vendet, Republika Jugoslave me Serbin, në këtë kontekst, edhe pikpamja ime është se nuk duhet të ketë një asociacion me kompetenca ekzekutive. Qartë, kam një pyetje në fakt për ndërkombëtarët, me këto veprimet fundit në tërësi, a mendoni se po lëviz bashkimi evropian në këtë proces dialogu, zoti Shkodra, pasi dështimi në procesin e dialogut nuk ka qenë vetëm faji i Serbisë dhe i Kosovës, por edhe i bashkimit evropian që nga një anë flet për zbatimin e marrëveshjes në tërësi, por nga ana tjetër nuk ka bërë shumë gjëra që kjo të ndodhi. Po, bashkimi evropian mendoj që ka qenë i padrejtë në procesin dialogus të dy vitet e fundit në raport me Kosovën, veçanërisht duke marrë parasysh që kanë qenë të vetëdijshëm që gjitha obstruksionet për mos shku përpara me zbatimin e marrëveshjes së Brukselit, cili është e njohur do të thotë si plani franko-gjerman që ka derivuar atë marrëveshje, si dhe me aneks marrëveshjen e orët, ka qenë Serbia ja duke deponua edhe shkresa zyrtare nga kryeministra e Serbisë Ana Brnabić që Serbia është tërheqë nga ajo marrëveshje dhe nuk e njeh do të thotë obligimet që kanë qenë për Serbinë atë marrëveshje.